Kinematografia në zi ndron jetë aktori me famë botërore. Ka ndruar jetë në moshën 91 vjeç legjenda e filmit francez Jean-Louis Trintignant. Ikona e ekranit ndroi jetë i rrethuar nga familja pas një betaje 3 vjeçare me kancerin në mushkëri, konfirmoi gruaja e tij. Presidenti Emmanuel Macron e quajti atë një talent dhe zë i mrekullueshëm artistik. Ai luajti me Brigitte Bardot dhe në paraqitjen e tij të parë në filmin më shumë se 65 vjet më parë. Jean-Louis luajti në 31 filma nga viti 1966-1974 duke fituar vlerësime, njësë rolesh kryesore në filmat midis fund vitit 1960 dhe mesit të vitit 1970, e bën atë një nga yjet më të njohur në Europë. Ai njihet për role të shumta në kinematografi.